Qytetarët të cilët ditët e fundit janë ndyndur në zyrat e OSHEE-së për të paguar faturat e prapambetura, do të kenë mundësi që të lidhin aktmarrëveshje lehtësuese deri në datën 31 mars. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri bëri me dije se afati do të shtyhet me një muaj, pasi ditët e fundit ka pasur një fluks të lartë të qytetarëve që kanë lidhur aktmarrëveshje. Krisht, duke parë të shqetësim dhe duke të gjuar kërkesat e vazhdueshme të qytetarëve në lidhje me dhënien e mundësisë shtesë në një kohë shtesë për të lehtësuar pagesat dhe për t'u përgjigjur këtij fluksi të njerëzve, shoqëria ka marrë vendim që afati të shtyhet deri në 31 mars. Pra të gjithë qytetarët që rezultojnë debitorë ndaj OSHEE-së do të kenë mundësi që deri në 31 mars të paraqiten në zyrat e kompanisë për të lidhur aktmarrëveshjet në kushte lehtësuese, pra që kanë qenë në fuqi deri tani. Administratori operatori të shpërndarjes së energjisë elektrike Adrian Çela bëri me dije se pas qytetarëve nga data 1 mars do të nisë zbatimi një skeme të re lehtësuese edhe për bizneset. Në fund të janarit llogariten 96.000 kontrata të bizneseve që janë debitorë. Të gjithë konsumatorët privat që janë të lidhur me linjën 35 kW, që janë kryesisht industritë e rënda dhe industritë e mëdha, do të kenë mundësinë e shlyerjes së detyrimit me 6 këste të barabarta brenda datës 31 dhjetor 2015. Të gjithë konsumatorët privat që janë të lidhur me linjën 20, 10 dhe 6 kV, që janë kryesisht bizneset mëdha siç janë ato që në përshëmën në autostradën Durrës-Tiranë, tje, do të shlyejnë detyrimin me 12 këste të barabarta të ndarë në periudhat të barabarta pra, të cilat ato që janë lidhur me rjetin 20 dhe 10 kV e kanë afatin deri me 31 dhjetor 2016 dhe ata të linjës 6 kV deri me 31 dhjetor 2017. Që nga nisja e zbatimit të skemës lehtësuese deri në datën 26 shkurt, janë nënshkruar 233.486 aktmarrëveshje me abonentët familjarë.